Prokuroria e posaçme ka marrë të pandehur ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beçajin me kërkesë të SPAK. Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka caktuar masën e sigurimit, detyrim paraqitje dhe ndalim të daljes jashtë vendit për Ilir Beçajin, aktualisht drejtuesi i Agjencisë Shtetërore të Programit Strategjik të Koordinimit të Ndihmës. Prokuroria ka ngritur ndaj tij akuzën e shpërdorimit të detyrës në kuadër të procedimit penal numër 13 të vitit 2020 në lidhje me procedurën e dhënjes me koncesion të sterilizimit nga Ministria e Shëndetësisë. Urdhëri i gjykatës për masën ndaj Beçajit është ekzekutuar të premten e 17 nëntorit, teksa urdhërohet të paraqitet para policisë gjyqësore të byros kombëtare të hetimit çdo të premt në orën 15:30 minuta. Kujtojmë se në gusht të këtij viti u ekzekutuan masat arrest në burg për Klodian Riepaj, ish zëvendës ministër shëndetësie, për veprat penale, falsifikimi dokumentave dhe shpërdorim detyre, dhe Ilir Rapaj, një prej pronarëve të kompanisë Sani Service që u shpall fituese e koncesionit dhe që akuzohet për mashtrim me pasoja të rënda. 6 masa të tjera sigurie u ekzekutuan ndaj anëtarëve të komisionit të dhënjes së koncesionit, 2 prej të cilëve në arrest shtëpie dhe 4 të tjerë me detyrim paraqitje. Kujtojmë se në vendimin e GKKO-s për miratimin e kërkesës së SPAK në gusht, gjyqtari Erjon Bani çmoi se provat në dosje ishin të mjaftueshme për të iniciuar ndjekje penale ndaj ish ministrit të shëndetësisë Ilir Beçaj dhe atij të financave Shkëlqim Cani. Për të parin u provua se në 2014-ën, kohë kur janë kryer procedurat e koncesionit, edhe ka udhëtuar me zëvendësin e tij dhe biznesmenin fitues të kontratës, që të dy aktualisht në burg. Ilir Beçaj akuzohet nga SPAK se me veprimet dhe mosveprimet e tij ka kryer shkelje në procedurat e dhënjes së koncesionit të sterilizimit kompanisë Sani Service në pronësi të biznesmenit shqiptar Ilir Rapaj dhe ortakut të tij italian Umbro Sacini. E ashtu quajtura afer 100 milion euroshe për mbanjë listë shkeljesh që kanë të bëjnë me studimin e fizibilitetit të dhënat rreme në kundërshtim me ligjin, hartimin e kriterëve sipas përshtatjes me gjendjen e kompanive të përzgjedhura paraprakisht, si dhe mosveprimin e Beçajit për zgjidhjen e konfliktit të interesit mes Klodian Riepaj si kryetar i komisionit të koncesionit dhe Ilir Rapaj si përfitues i tij. Shkelje ligjore janë gjetur edhe gjatë negocimit të kontratës koncesionare që sipas gjykatës kanë qenë dukshëm në favor të kompanisë së shpallur fituese në dëm të interesave të shtetit.